I pari shqiptar që unë një gjoj që e thot me gjithë shpirt që e çmojmë suksesin e shqiptarit. Me mënyrën këtu nga televizioni Oskana, e kam mysterisë. Mysteri i prerëshëm i Rozavës, është i duke qënë në këtë pjesë në televizioneve, inshallah ky televizioni që ka zotnia nuk është Tallavati në Maqedoni, më pyeti qa është ky promovim zoti Luca. Edhe unë po munohem t'i spjegoj mënyrit. Këto janë gjithë gazetat më kot në Europë, si La Guardian, Arte TV, AFP, të gjithë televizionet gjermane, shumë të tjerat, që janë më kot në Europë, që unë i kam mytë duke i dhonë lekë që flasin shumë mirë për Rozafën dhe për Gjergj Lucën. Kemi dhe dy të Tallavas, dy media portalesh në Shqipëri, kupton, që flasin gjithmonë mirë për mu. Ta shti, unë du të pysh mirë, si ti bëjë unë këto të dyja mediat e tona të Tallavas portale, që amonër të flasin keqë se këto më mytën du folë mirë më Allah, si ti a bëjë? Kjo është gabim, për njeriu në mirë do të flasin mirë. Ajo që ka zbon, do të flasin që zbon. Ajo që bon, do të thot që bon. Po, më morën syshër, më mytën me utun vuhudra, më rëbo. Më mytën të vuhudra. Êshtë zoti një që i dëshmonë. Po, da shi, Maqedoni, ju si e keni? Në mirë. Do më thonë, asë jërë si a falni suksesin shqiptarit. Jo, jo, si a falni. E bashkat vetarit. Nuk a falni kur. Suksesin shqiptarit ja qmojmë ne. Ja qmoni? Ja qmojmë. Vetëm aj që... I pari shqiptar që unë një gjoj që e thot me gjithë shpirt që e çmojmë suksesin e shqiptarit. Me një shemë nga kjo burë... Jemi krenar, ha? Jemi krenar, se unë e përcjell Rozafën. Gjithë ata vepra që bën ti, se disa vetë i ke punësu. Mjaftën që e që i hanë i ka shumë. Shumë falemderit, po duen shumë burra si ju. Duhet edhe kjo qeveria jonë me majtë qëndrim ka shiktyne që flasin mirë, se ndryshe ne do të shkojmë miqë të gjithë të fajik Konica. Shqipëri të kam dhirë, së të kuptova asë njëherë. Asë njëherë. Mjë virë që ti edhe pengon emigracionin. Jeni njëri që i ndalë njërzit mos emigrojnë, se unë vetë jam në mërgim. Unë jetojnë Zvicër. Po mund vjen keq për ata që ikin edhe sot. I dashtun, ne si kom kemi probleme me të vërtetën. Ne po të themi të vërtetën, ne bëjmë armiq. Ajo s'mundja me e kështë. Këtu po rejte të dun të gjithë thonë është buri madh, buri menshë. Ajo është. Rrëth komi shqiptarë.